Atëherë, a ka nisur numërimi i votave? Po, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, po rinumërohen votat e Bashkisë së Belçit. Deri tani nga 40 kuti janë hapur 4, 6 janë në proces. Si që shikoni pas krave të mi, procesi i numërimit votave vijoni 6 tryeza, ndërko nga rezultati deri tani shumë, 2 votat të kontestuara më herët kanë shkuar për Partinë Socialiste, duke thelluar kështu rezultatin e përftuar më 14 maj, ku kandidati i socialistëve ka fituar me 40 vota, më shumë se sa ai i koalicionit të Bashk fitoi. Ky proces rinumërimi këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve u ndërmor pas vendimit të KAS, pasi koalicioni Bashk fitoi, pretendonte se në 60 flet votimi, kanë shkuar në mënyrë të gabuar për Partinë Socialiste, pasi ato kishin shënime në flet. Ndërkohë, më herët, Komisioni i Ankesave dhe Sanksioneve këtu në KQZ vendosi të rrëzoi kërkesën e koalicionit të Bashk fitojmë për mos përfshirje në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve në Bashkinë Rogozhin të Kutisë së Burgut. Pretendimi i opozitës ishte se kjo bashki ka ndryshuar rezultatin dhe KAS e rrëzoi këtë kërkesë. Dhe kështu Rogozhina i mbeti socialistëve dhe Edison Memolla vijon të mbetet i konfirmuar në garën për bashkinë e Rogozhinës, si krye bashkiaku i dal nga zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë, në KAS gjithashtu u shqyrtua dhe kërkesa e koalicionit Bashk fitojnë për bashkinë e Kamsës. Antarët e KAS-it vendosën që të mos pranojnë kërkesën e koalicionit Bashk fitojnë për një ekspert ndërkombëtar për të parë pajisjet elektronike. Theksojmë se në Kamës më 14 maj u votua dhe u numërua në mënyrë elektronike dhe rezultati u prodhua në mënyrë të tillë, ndërkohë që vendimi për kërkesën tjetër po të koalicionit Bashk fitojnë për shpalljen e pavlefshme të rezultatit për bashkinë e Kamzës, nga KAS pritet të jepet nesër. Theksojmë se në 14 maj në bashkinë e Kamzës, Rekip Suli i Partisë Socialiste fitoi me më shumë se 11.000 vota ndaj kandidatit të koalicionit të Bashk fitoi Marian Hoxha, i cili pas vendimarjes së KAS doli dhe në një deklaratë. Një pjesë të saj ju ftojmë ta ndjekim. Vendimi i KAS-it nuk është marrë akoma. KAS-i është prej vetëm për një kërkesë tonë që ka hedhur poshtë, një kërkesë që absolutisht ka qenë legjitime dhe që prej ditës parë mendojmë që ka qenë esenciale dhe ndikuese në rezultatin e prodhuar nga makineritë e datës 14 maj, jo nga vullneti i lirë i qytetarëve të Kamzës, një kërkesë të cilën absolutisht së bashku me vendimin përfundimtar ne do të ankimojmë, pra ato pjesë që nuk do të jemi dakord me vendimin e datës e ditës nesërme që do të merret nga KAS. Unë nuk duhet ta paraqyjoj vendimin e KAS, absolutisht jo. Ne do presim deri nesër vendimin e KAS-it dhe pas këtij vendimi do shprehemi. Ju garantoj që do shtrojmë çdo rrugë ligjore të brendshme dhe instancat në rast se është nevoja e gjykatës kushtetuese, në rast se ne nuk do të arrijmë në ato konkluzione që do jetë bindëse, në ato vendime që do jetë bindëse për të lexuar drejt vullnetit qytetarëve të Kamzës, po pse jo dhe institucione tjera apo instanca tjera të ndërkombëtare. Ndërkohë, Ajgena, kur pritet të përfundojë dhe numërimi i votave për Belçin? Me këtë ecuri që ka procesi deri tani, pritet që kutit do të rinumërohen shpejt. Referuar edhe ditës së djeshtme kur u ndoi që njëjti proces si për Belçin dhe për Rogozhinën, mendoj se deri në orën 6 mund të kemi një rezultat për procesin që po ndodh këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Mirë, Ajgena, të falenderoj për raportimin.